Keti bash hysa. Përshëndetje Keti. Wow, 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 sa e bukur Keti. Nuk jam si zombi? Pak, me thënë drejten, je pak si zombi, po të pranojmë si je, si që thoshtë edhe kënga. Hello, Flavio. Hello, Keti Bashysa, 3 nëntor, teatri Aleksandër Mojsiu, One Woman Show, pse njerëzit duhet vinë atje? Dhe sa vënde ka njerë? O, ka 300 vënde. Ok, teatri Dusit në fakt është shumë i bukur, kështu dhe i këndshëm. Ka dhe një akustik shumë të mirë. Mhm. Dhe do të vijë të One Woman Show, se është One Woman Show e pa censuruar. E pa censuruar. Pa censuruar. Këta titullin. Më pake censuruar se foto jote e famshme pa veshje vetëm me violençel para? Akoma më e pa censuruar. Me 3 nëntor do jemi në Durrës. Keti, si e ti njerë sot? Nuk kam përshtypjen se mëngjesi nuk qënë ka orari ju ti preferuar. Jo, fare, sepse unë që në orën 6:30 ngrihem, bëj studimin në qelo, se du t'jem e freskët fare. Okej. Okay. Pasaj vi këtu, e diti ku jam unë këtu? Jo, më vetëm mos na bëj shumë reklam, të lutëm, nëse është në një qështë të trojë dhe ishte më mirë. Jo, më jo, jam të kë Impact Dance, këtë studio e Dance, se unë kam dy numra baleti. Okej, okay. Okej. Okay. Një takrë, kontemporane. Mhm. Dhe jam këtu për të bërë provat e baletit me koreografin balerimin tim Ari Metani, që ma nxiu jetën. Që e përshëndesim, atë është më keq se ke Dance With Me situata? Ke Dance With Me ka shumë pisliqe, tu nuk ka pisliqe. Çfarë ka aty? Tu jemi të pasë të fare. Aha. Më pëlqen. Po, nisni të që bën fotografia më mirë ose ku diu, kam dëgjuar sa gjëra kështu. Megjithatë, do ketë t'ia tregojmë pak publikut, do ketë balet, muzikë sigurisht. Atëherë, do ketë repertorin tim në violoncel. Po. Që unë kam gjithmonë një repertor shumë të këndshëm edhe për veshin e publikut që nuk është muzikant. Okej. Okay. Më pëlqen kjo gjëja që i treguar shumë e kujdesme dhe ndaj atyre që nuk kanë një kultivim muzikor të vazhdueshëm. Sigurisht. Pastaj kam një monolog fantastik me titullin I dashur, ish i dashur, shkruar nga Mariola Poro. Një femër jo i njohur në shkrimin e saj dhe në këto gjëra, por e ka shkruar këtë monolog engas për mua, dhe është një monolog që unë do ta rishkruaj në skenë. Sepse ka ndërkuar shumë. Enkas për ty, do më dhënë, kur ti i tregove për ishtë dashurin tënë dhe ajo e qau në artë? Unë nuk tregoj fare për ishat, asë për ty kërë që mund po tregoj. Po pëse si tregon për historin tënë publikut? Ka që një fundjave të mesh me e që kaluan bashkë. Se nuk du të besoj njëri në Dakord, me gjitha të përveç veprës Mariola Poros, është edhe një e Olti Curit, që duhet thënë nga gjithë tekstet që ka bërë Olti Curi për këngëtar dhe artistë të ndryshëm, këtë për ty e ka qarë asë qëllit si apë logari, rufet i dërgoj kur të doj. Pelgjet e gjakut të zemrës, këmba jote shkeli pa mëshirë, dhe ka që nuk përledzoj më shumë se sigurisht të tjerat publiku duhet pa tjetër t'i konsumoj live me zërin tënë nga goja jote në teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës me 3 nëntor. Në qëfar ore? Olti Curi ka përshë kuri, o Flavio, po më lërë të flasë më buri dhe, o të më shmene. Një të vjen me vones, pra një të duket këshu. Jo, më të më fletë shumë, tu e këti se ta këtë jo. Okej, okay, hajde një, pata shojmë. Pusha, si e bënda i të ziu që ke pasë të stuar ty. Pusha. Dëgjo, Flavio. Këtu pra jam, po të letë flastësh. Flavio dhe publiku që këna në gjanë. Na. Olti Curi ka bërë në lima do vargje, dhe për mua Olti Curi nuk është tek shkruet, po është mund të përve tek poetet, a i bën poezije dhe në përtonë. Por, këtë poezije ka shkruetur e nga për mua, sërish edhe Olti Curi, për spektaklin tim, më mund të shkoj e të shkoj të shkoj ka bërë më bugur të sa tekste dhe se për të tjera, po unë jam unike, sabi, nuk jam të shkoj. Okej, po të dëgjoj, po të dëgjoj. E qepa. Për kaq ma qepe gojën? Po,
Ta shqip prapë. Faleminderit shumë, ja, pra çfarë gjërash ndodhin me artistët, miq të dashur. Me qëra fjale për ju që nuk e dini kush është Shketi Bashkysa, ajo është një artiste fantastike dhe madje shfaqja e saj e fundit u përfol gjatë në publik dhe në media. Prandaj vendos të rikthesh për shkak të suksesit nga era fundit? Apo ishte dëshira jote për të komunikuar diçka tjetër me publikun? Nuk i marrë për referenë fare këto, këto, vetëm afroje pak, të lutem Ketit të dëgjojmë telefonin. Më dëgjojmë tani. Tani po. Kam për shtypë, dhe të kesh, po, okej. Nuk i bëj për se pasi, unë është bërë të tradit, vetëm unë së për të gjëj Ketin, apo? Ketin, mëse ki kapur gjë me dorë mikrofonin, burimin audios? Se na ike, po të umbasim, publiku nuk po të dëgjon. Kemi tentuar të lidhemi sërish me Ketin, nëse publiku e dëgjon, filluan mesazhet në Instagram rreth Vërdall që nuk po e dëgjojmë dot Ketin. Keti tani të dëgjojmë, prova një dytë. Sigurisht u paisëm me audio cilësor. Keti, sa e vështirë është bësh një shfaqje si ajo që ti ke ndërmend bësh dhe artin si ai që ti ke dëshirë të bësh? Është shumë e vështirë sepse operohet në disa zhanre: aktrim, violoncel, balet, këngë. Prezantim, okay, prezantimin se kam problem, që shumë nga mënuar televizion, nga mësuar me kamera dhe me komunikim dhe me publikun. Por është e vështirë më shumë tek bashkëpunëtorët, sepse jo shpesh tregohen, tregohen korrekt, e këtë rësysh. Po. Dhe me sponsorat, është merri vërtet. Mos të kalojnë dhe sponsorat. Prit, jo, në faktin të keki nuk bëjt alava dhe nuk kam, nuk jose në sponsorat. Nuk bëjt një artë një film, me një staf totalisht pozicionist, nuk më dhirë shalë dhe gjokë. Kështu të gjëra dhe më dhe në të këtë. Këtë të lutëm, një gjithë të kam dojë. Do donim nga goja jote një apel edhe një kujtes të fundit publikut, një ftesë mbi të gjitha për datën 3 nëntor. Për datën 3 nëntor, më bëjt një piruet tani. Oh, disa i zuri nga ata që të ndjekin. Ari ku je? Po. U thua të jam të pak me Ari në tani program medicinë. Që po më vesh thirrsin. Shumë mirë, përshëndetje. Tani të dy si qeni aty, ftojeni publikun të video show i shfaqen One Woman Show të Keti Bashkysës. O publik. Po hajde një prashikni pak artë se ju thasë sytë me Më të gjyra që bërë në rrë. Në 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 të gjyra që Ata që më kanë ndjekur e di që ka bëjën. Ata që më kanë ndjekur do rritë dhe të gjohë dhe do më ndashmojnë të shumë. E janë më prenumëtorë. Vedeta që në gjyra para datë prenumëtorë. Puthje dhe përshafime për Keti Bashkysën, për Arin vetëm përshëndetje, se nuk është kështu në shihet e mia gjëja. Keti të përshafoj dhe faleminderit shumë. Mirë, dakor, mos e bëni live tani, çka keni ndërmend bëni. Vazhdoni, uroj punë të mbarë dhe shumë suksese për datën 3 nëntor, miq të dashur.